Këtë din të cilin të edhe sa po bu lanqua dhe u prek nga edhe nga zëvënstrektori, që po kjo ka të bëjë dhe me interesat e studentën, nisur nga pytja që më bëri edhe studenti. Vitin që vjen, nëse për fakulteti jonë ka 3 vjetë njëse jetë, letë marë master. Pra, ju nuk keni filluar akoma me master. Që që këtë vit është e pamundur edhe këtë vitë më në që të bëtë kjo kryzimi që sa po tha zëvënstrektori. Vitin që vjen, studentët e vitit 3 kalojnë në nivellin e masterit dhe kështu atëherë hapet mundësia edhe për fakultetin tjetër që mund të bëj masterin tek ne në mënyrë që të certifikohet me një instruktor ose animator apo një guj turistike në personal trainer e kështu me radhë. Unë besoj se edhe këto emisione që bëjmë profesor duke folur për si thuash diploma që ofron fakulteti juaj, i tregojmë tregut që po prodho, si thuash, së shpejti do të ketë në treg vërtet profesionist. Kjo është hera parë në Shqipëri që dalin me diplomë universitare dhe me një diplomë të rregulluar, sikurse tha dhe zëvendës rektori, e cila shpresojmë që të edhe kjo të homologohet me provimin e shtetit për të ushtrimin e profesionit, por patjetër se është një proces i cili kërkon kohën e vet, por që patjetër do të realizohet me pak fjalë kur të përfundojnë gjithë ciklin studentët e vitit 3 janë tani, jam i bindur që kjo do të jetë e gatshme. Çështja është që kjo fushë është një fushë që e cila ka ndjekur dhe nuk është rasti që është hapur ky fakultet i ri në universitetin tonë, sepse ka ndjekur trendin e ekonomisë tregut asaj që po ndodh në aktivitetin privat. Shqipëria dihet do të jetë një vend turistik me predominancë turistike. Jemi vend i vogël me një ekonomi të themi ekonomike. Po. Unë fakt dua një nga studentët e Universitetit të Sportit të bëj një pyetje. A keni një zyrë ku merrni informacionet ju si student, për shembull, për këto masterat që tha profesor Kaçuri për vendet që ofron tregu i punës, pra një zyrë informimi për gjithçka çfarë duan studentët. Po kemi dhe faqen e internetit të Universitetit të Sportit të Tiranës që marrim çdo informacion që lidhet me Universitetin e Sporteve. Do donit që zyrat kishte më shumë informacionet, funksiononte pak më ndryshe, ju mundet të kërkoni, sepse keni dhe mbështetjen e zëvendës rektorit, rektorin e ndjekë, dekanit. Unë duhet të plotësoj pak. Po? Ndoshta, ndryshe nga universitetet e tjera, kur përmendi rektorin, profesor Agroni, një derë e hapur për çdo student, jo ndoshta gjithë rektorët, do kaloshin ca para dhoma. Profesor Arbeni, zëvendës rektori, një derë e hapur për gjithë studentët, këtu janë prezent. Një pjesë po mbarojnë. Kështu që ndoshta duhet organizuar me gjithatë pyetjet që ju bëni që ndron me shumë vend është një zyrë e cila, të them drejtën, është momenti të bëhet dhe autokritik, nuk është organizuar edhe aq mirë. Ne duhet ta fuqizojmë atë dhe studentat në respekt të perspektivës apo karrierës që ato duhet të ndjekin, qoftë në specializimet e tyre akademike, apo qoftë edhe për të pasur një vizion të qartë për tregun e punës, për atë ku ato mund të shkojnë. Profesor, kështu mund të orientoni dhe ju tregun e punës, sepse marrja në mënyrë të ndërsjellë të informacionit, ku janë qendrat, çfarë mund të ju të orientoni tregun e punës. Neve aktualisht jemi duke bërë ritmikisht këtë gjë. Ne kemi bërë një studim për tregun e punës në sektorin e sportit para 4 viteve dhe një tjetër e bëm para një viti ku qartazi me një metodologji absolutisht marrë nga standardi europian i universiteteve të sportit, definitivisht është fare e qartë tendenca në rritje absolute të tregut privat, të tregut qendrave të fitness, rekreacionit dhe turizmit, ka një rritje gjeometrike në Republikën e Shqipërisë. Dhe kjo është një lajm shumë i mirë për shkollën, për drejtimin e kurrikulës që ajo ka, për të qenë sigurt për atë që po bëjmë, po në radhë parë me gjithë është lajmi mirë për studentët. Për perspektivën e tyre për gjetë punë. Kjo është gjë mirë për studentët e fakultetit veprimtarive fizike dhe rekreacione, por fakti që ofroni mastera të kryqëzuar, kjo do të thotë që ka një impakt shumë ndërsjellë. Po, profesor. Jo, do të falë se është një pikë shumë e rëndësishme këtu, unë kam thënë edhe një herë tjetër dhe po e ripërsëris prapë, me dëshirën e mirë që le të ngrejmë edhe probleme përveç diskutimeve që bëjmë. Në fakt, çështja që ju prekët nuk është vetëm në universitetin tonë. Ne mund të shohim. Jo, është një antikap. Jo, në fakt ky është një problem i human resource. Në çdo vend botës, Ministria e Punës duhet të ketë websajtin e vet dhe duhet të ketë një database që cili do. Bilet duhet të vi me spotën nëpër gjithë televizionet. Mënyrë që njerëzit dinë që kanë një... Po, këtu mund të bëjnë vetë universitetet, mund të bëjnë katedra, departamentet. Problemi është ky. Unë nuk mundem ti japë studentit numrin e qëndrave të fitnessit janë. Sa
shoqata turistike janë, sa vende punët mundshme. Kjo është një çështje që i takon zyrës tatim taksave që regjistrojnë licencat. Kjo... Pse nuk mund ta bëjnë këtë kërkim studentët, profesorë, po, tek zyra e informacionit, mund të kërkojnë me autoritetin, po diskutojmë me autoritetin e fakultetit të katedrës të marrin informacionin dhe të ofrohet informacion. Atëherë prandaj ngrita. Në qofse në sot në qendrat e fitnessit punojnë instruktorë të palicencuar, ky është një problem që Ministria e Shëndetësisë para duhet t'i japë alarmin. Sepse po ushtrohen nga persona të cilët nuk dinë se deri ku ngarkojnë fizikisht dhe fiziologjikisht një person, i cili nuk është markuar me sport. Përpara ne studentët tanë, ja ku janë këtu dhe mund ta konfirmojnë, ne përpara se të fillojë stërvitjen çdo person edhe në moshën 30, 40 apo 50 vjeç, siç ndodh rëndon në praktik, në ata duhet kalojnë në një lloj, është një lloj testimi fizik që ata janë në gjendje apo se mund të kenë patologjira të fshehura, që në momentin që ti fillon ngarkesën, në fakt ato kthehen në të kundërt të asaj që duhet. Kjo me persona cilët janë të palicencuar, kjo nuk ndodh se nuk kanë konceptin e saj. Kur kjo të rregullohet me ligj, profesor, nuk mundet të bëhet një trysnik për shkak të Ministrisë së Shëndetësisë, sepse ne presim që iniciativat të jenë personale ose institucionale, po mund të vijnë nga individ, nga universitetet, tregun e punës si kërkoni ju ta urdhëroni? Ne si universitet mund ta kërkojmë. Megjithatë, un po sjell eksperiencën si është. Në çdo vend, në fakt si duket, janë provuar këto iniciativa parciale dhe nuk kanë dhënë rezultatin që duhet, sepse un jap informacion pra sa njoh. Nuk është profesioni im ky, nuk është tagri im që kam. Ministria e Punës këtë detyrë ka. Detyra ka e sa një nga detyrat është kjo. Sa vende pune janë në Shqipëri? Një për secilin specialitet. Sa vet dalin pension vit? Këto janë gjithë potenciale për vitin që vjen në vende pune që do hapen. Sa vet janë në diplomat, në gjithë shkollat publike, unë nuk e di se sa student ka një shkollë private, apo në një fakultet tjetër, rregullimi i gjithë këtij tregu punë këtij database-i bëhet nga institucioni specializuar, kur studentët duhet ta dinë para se ta zgjidhin shkollën, dinë se cili është fati, profesionale. Ne mund të bëjmë diçka të tillë, mund të ofrojmë një emision po? Në këtë studio me përfaqësues nga Ministria e Punës, nga Ministria e Shëndetësisë, flas për pjesën tuaj. Kjo në fakt do ishte maksimum. Po, ne do të vijojmë profesor, kemi një intervistë që kemi marrë zonës ministres Arsimit dhe Shkencës, zonjës Nora Malaj, jo vetëm një vlerësim për Universiadën e organizuar, por edhe për vizionin e Ministrisë Arsimit dhe Shkencës për lëndën e edukimit fizik, qoftë në sistemin parauniversitar dhe në sistemin universitar. Ndjekim intervistën e saj dhe kthehemi në studio. Zonja Nora, ju jeni autoriteti më i lartë në këtë aktivitet. Si mundet ta vlerësoni në emër të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës këtë aktivitet sportiv që u krye sot? Në fakt Universiteti i Tiranës i sporteve ka një traditë ka hershme dhe kjo është viti i dytë që bën Universiadën. Po mendoj që ky vit ishte më i rëndësishëm sepse përkonte pikërisht me siparjen e festave të 100 vjetorit të Shtetit të Pavarur dhe mendoj që dhënia e vlerave të garës sportive midis shteteve shqipfolse, por që garuan fort për treguar kupën e mençurisë, po njëkohësisht edhe të forcës fizike dhe të vlerave jo vetëm në sportin aktual që pam, por në të gjitha fushat e sporteve, mendoj që është një vlerë shumë e madhe. E para, vlerë për treguar që rinia jonë është jo vetëm e aftë të studioj, po e aftë të realizoj edhe aktivitete sportive. E dyta, si prioritet e zhvillim i të rinjve dhe i asaj që quhet strategjia e zhvillimit të rinjve për të patur një rini sa më të shëndetshme, jo vetëm në drejtim të formimit shkencor, por edhe të edukimit të fizik dhe mental, mendoj që kjo ishte një vlerë tjetër e shtuar e këtij aktiviteti. Nga ana tjetër, kjo konsolidon lidhjet midis universiteteve, duke krijuar atë për cilën edhe kemi shumë nevojë urat lidhës të bashkëpunimit dhe bashkërendimit të këtyre aktiviteteve. Njëkohësisht, janë gara ku nuk ka humbës, por ka gjithmonë të fituar dhe të fituarit janë ata që marrin kupën, kurse fitoria më e madhe është pikërisht vlera që marrin të ritan për treguar dhe për deputuar dhe ndoshta mendoj që ka ardhur momenti që si këto aktivitete jo vetëm në institucionet sportive, por edhe në institucionet e gjithë sistemit arsimor, po dhe për të sistemit arsimor, edhe në nivelet e politikave bashkiake të realizohen për gjithë popullatën, pasi kjo do të krijojë mundësinë e çlirimit të energjive negative, do të krijojë mundësinë e largimit nga problematikat shumë të mëdha që lidhen me drogën, alkoolin, dhunën dhe do jetë një nga modelet më të mira për të cilat gjithë kemi nevojë.
universitetet publike, por edhe ato private, por kryesisht universitetet publike, po thuaj se kanë të reduktuar lëndën e edukimit fizik. A mendohet që dhe në strategjinë e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës të jepet një nxitje universitetet për ta futur më masivisht lëndën e edukimit fizik? Mendoj që problemi i edukimit fizik nuk është vetëm thjesht problem lëndor i bërë së orës së mësimit apo orës edukimit fizik, po mendoj që është problem konceptual i shoqërisë shqiptare drejt një edukimi masiv fizik. Dhe kjo mendoj nuk fillon vetëm në universitetet, në universitetet mbaron faza e parë e aplikimit për të realizuar jo vetëm pritshmërinë e sportit, por edhe për talentet sportive, pasi talentet kanë treguar që nuk janë vetëm të fushës së sportit, po të mund të jetë të shkencave të ndryshme dhe të garojnë në garat e ndryshme olimpike që ne kemi parë në zhvillimin e gjithë botës, por mendoj që pikërisht koncepti i parjes së një edukimi ndryshe duhet filloj që në sistemin parashkollor, pra që në sistemin e kopshteve, deri diku edhe keqerdhet, pasi ndihmojnë në zhvillimin psikomotor të fëmijëve. Mendoj që kjo është një bisedë që ndoshta do hajë debate dhe diskutime, pse jo do ketë edhe ndoshta nevojë për nisma politike në drejtim të shtrirjes së konceptit të lëndës dhe të edukimit, jo vetëm në shtimin e orëve, që është një pjesë që mund të realizohet, por edhe në perceptimin e nevojës që ka popullata shqiptare për realizimin e edukimit fizik, pasi krijon këto prioritete pozitive. Profesor, zëvëndës ministra e arsimit, zonja Nora Mala e tha që kjo çështje e edukimit fizik do haj debatet shumë ta sa e kemi cekur, por njëkohësisht priten edhe nisma politike. Nuk e di, profesor? Po, gjykoj që ndoshta lidhet dhe me atë që e tham pak më përpara në lidhje me studimet, unë desha të saksoj faktin që është në varësi të këndvështrimit studimit që ky studim t'i përkoj futjes brenda një institucioni, siç është universiteti, apo të marri zgjerim dhe hapësirë më të madhe, duke vendosur bashkëpunim të mundshëm midis universitetit dhe ministrive përkatëse në lidhje me faktin se sa janë të vlefshme këto diploma dhe cili është raporti, marrëdhënia që kanë këto me tregun e punës. Po, do jenë temat e ardhshme të emisionit. Lajmi mirë, falni, lajmi mirë dhe faleminderit zojë zëvës ministre për prezencën dhe mbështetjen që na ka dhënë vazhdimisht, është eksaktësisht ajo që ka u fokusuar në fund. Në kuadrin e rishikimit të kurrikulës në total të sistemit para universitar, Ministria e Arsimit me shumë vëmendje po shikon mundësinë jo thjesht nevojës absolute të shtimit orëve, por mbi të gjitha pasurimit përmbajtjes së kurrikulës dhe mundësimit të zbatimit të saj në cilësinë dhe në standardin që kërkon që lënda e edukimit fizik dhe sportit të plotësoj objektivat e kurrikulës në total. Në kuadër të edukimit, në kuadër të formimit akademik, por në kuadër edhe të forcimit të shëndetit të rive tanë. Po, pikërisht duke u nisur nga fjalët e fundit, besoj se ja keni lënë autoritetin zëvendës rektorit për bërë mbylljen, apo jo? Duhet thënë se ne sot sa e kemi prekur, biles kemi hapur një temë të nxehtë, që cili do tjetë autoriteti i lëndës edukimit fizik, si do të organizohen veprimtarit sportive, jo thjesht si veprimtari sportive, por mbi të gjitha në interes të shëndetit individit, pse jo edhe si një lloj problemi social, për të zgjidhur problemet të shumta sociale që ne kemi në Shqipëri, se çfarë autoriteti dhe çfarë zgjidhje i ofron sporti. Unë falenderoj profesorët e ardhur nga Universiteti i Sportit, i falenderoj për gjitha ata aktivitetë madh që organizuan siç ishte Universiada mbar kombëtare në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë. Falenderoj studentët nga fakultete të ndryshme që ishin pjesë e kësaj studio. Ju falenderoj dhe ju miq që na keni ndjekur. Miru takofshim të premten e ardhshme në orën 14. Ditën e mirë.